Ish kryetari socialist i Bashkisë së Vorës mohon tokë DNA për drogën e sekuestruar nga autoritetet lizbatuese italiane në një fidanishte në Grottamare. Lajmi bëhet i ditur nga mediat italiane që citojnë avokatin e Kajmakut. Në një artikull të publikuar këtë të njëjtë Il Resto del Carlino shkruan se të hënën e javës së ardhshme, paketimet me kokainë të sekuestruara nga karabinierët e San Benedentos brenda një fidanishte në Grottamare do të dërgohen në Ancona për të analizuar me qëllim përcaktimin e përqindjes së pastërtisë së drogës. Ndërkohë hetuesit vijojnë hetimet për të konstatuar se si kanë bërritur në fidanishte 18.8 kg kokainë që ishin fshehur në vazot e bimëve që ishin bler nga fidanishtja Kajmakut. Agim Kajmaku, pronari një fidanishtje në këtë zonë, jeton me familje në Monte Rubiano, ndërsa nipi i tij jeton në Terra delle Aquile ku punon si punëtor. Të dy u arrestuan, po sipas medias italiane ata shkuan për të bler bimë në disa fidanishte të zonës dhe i mblodhën në fidanishtje në Grottamare ku duhet të ngarkoheshin. Por më vonë aty u zbulua sasia e kokainës e fshehur në vazot me lule që vlerësohet se do të gjeneronte rreth 1 milion euro nëse do të hidhej në treg. Tani më po hetohet për të zbuluar se nga erdhi droga.